Thotë hoshta, desha me ditë se kur merë kredi, a është ters? Ters? Kur merë kredi, a është ters? Pra, të thejtë se ters, valaj, ters është, për Zotin. Ters është. Sidomos në ahiret, është ters i modë. Në botën tjetër, është ters. Se në këtë botë, mund të heci marë, po nuk ka marësi. Pra, mund të shkojnë punët marë, mire, mund të ecësh, mund të përparosh, po i mungon këti pasurimi, i mungon bekimi. Pra, mund të fryhesh pa bekim. Pra, në edhe njëri o më mirë të eci me gjëne pastër, i pa fryrë, po është i bekum, se sa me haram i fryrë dhe pa bekim. Kështë që kredia, ose interesat bankare, kamata, valaj, është luft, Zotit, dhe luft pejgamberit a.s. Edhe unë nuk e di, dhe më thonë, se si njëriju, dhe më thonë, mund të mendoj, se si mund të menagjoj një situatë të atil, ku është në luft me Zotin, apo në luft me pejgamberin a.s. Si mund të mendoj këj njëri, më për marësi, si mund të mendoj njëri, më për marësi, ndërkohë që 24 orë nga 24 orë, Zotit thot një e në luft me mu dhe me pejgamberin a.s. Kështu që duhet me heqdorë. Atë që e ka zënë islamin, ose e ka kuptuar fen dhe e ka zënë në një pozicion të atil që është, themi, hajër inshallah. Ska mund si të shkëputet, po të shkëputet do të dëmtohet shumë, është gjë tjetër. Ndërsa njëri i cili duke qenë musliman dhe besimtar dhe duke i ditë rregullat e islamit dhe pastaj vazhdon, themi jo, kjo s'pon. Pyet, a ta bëj, themi jo, s'pon. A është ters, vallaj, ters është. Se ke të bësh direkt me Zotin, ke të bësh me atë që quhet luftë ndaj Allahut xhelle xhelaluhu.